quhet Luan de Barbar ose Larg Barbarve, filmi shqiptar o francez që sot rrisidhet pas 30 vitesh në ekranin e kinemas shqiptare, nga artisti mirënjohur Timo Floko. Historia e Zanës është historia shumë vajzave dhe djemve shqiptar që kanë humbur gjurmët e prejardhjes së tyre për shkak të largimit nga Adeu. Me regji nga Liri Begaj dhe shkrimtar Felipe Brasa, filmi prek tematika sociale universale dhe aktuale ende sot për shoqërinë tonë. Emigracioni është një fenomen që ka ndodhur rreth në botë. Nuk kemi ne popull i parë që emigrojnë, sigurisht. Ngjarjet në film flasin për eksodin e madh të shqiptarëve pas rënies së murit të Berlinit. Historia është dramatike. Sot u ndoqi nga spektatori me shumë interes. Është një post-premier pas 30 viteve dhe kjo e bën interesante atë. I pyetur rreth ndjesive që lindi me rikthimin e këtij filmi, aktori Timo Floko, i cili luan rolin e të riu të refugjat Vladimir, shprehet se emocionet janë të njëjta si në ditët e para. Unë jam një aktor, të ndjesit janë sa njerëzor aq dhe profesionale. Unë e pash filmin para disa kohësh, në njerë humbasin filmat, bete në ares, dhe e mira këti, e kësaj shfaqi ishte që u shfaq pas 30 viteve dhe pati përsëri ato emocione. Pjesë e këtij filmi janë aktorë të mirënjohur të skenave të teatrit dhe të kinemas shqiptare dhe franceze, si Dominique Blanc, Ronald Gutman, François Bertin, Luisa Giovanni, Gjevdet Ferri, Pi Romani dhe Suleiman Pitarka. Disa prej tyre të ndarë nga jeta, por që pas kanë lënë një pasuri të madhe kinematografike.